sakrificë se jashtë zakonshme, për shembull në periudhën kur Platori ka qenë shumë i vogël edhe sa ka fillu me fol me tir mami, unë s'kam qenë aty. Do më thonë, kam qenë në një turne në për Evropë, edhe kur jam këthyon, kom një Platorin të tir mami, edhe se ka pas i din që unë jam mami i Platorit, dhe kjo ka qenë shumë e dhimshme. Ai lujke me lodra dhe të ike mami, unë i thojsh a urdhna zemër, më këshur ke bardhë në fillem. Masa ne e kuptoj që unë jam mami dhe normal hajdet e mami. Kjo ka qenë kosto shumë për mu, për shambull dhe sot e kësaj dite, kur e menda, ju e më kap një farloj emocioni i papërshkrushëm, sepse me qenë largë fëmis për javë të tëra, për mujë të tërë, është nale dikush me thonë, po pse e shku? Ka qenë periuda kohore kur eksistenca... Unë e ndryshme me nej, menej që dush mja falë vetës, se sakrifikon... Eksistenca ne kemi pasë, do me tonë nga puna që kemi bërë atëherë. Po, është edhe kjo që po e thonë. Se në nonat e majmë si barë gjatë viteve dhe... E majmë po ere pasere kur më drejtojt pytja ose më shkon mendja, nuk e di sa e fali vetën, nuk e di. Për që ata pëtëm dush mja fali vetën. Se di sa, në sa përqin. Komentet që lëshohen në rjetët sociale janë duket një prej qmimeve matë dhimshme që paguen, sepse njerës të famë shumë duhet me u përbal, me i luftu, po nuk nina shumë kështu për komplimente, komente pozitive, po ama mirin duhet me komplimentu në këtë rast është burnesha e stradës e cila i përbalon, duket mas miri dhe i lufton, si me thonë, dhëmb për dhëmb ata të cilët o mundon me degradu, o me nëzirë në terene në cilat hiq nuk është, dhe kur i shof videot demantuese të mirijës, teksa lufton në thojnë za me komentuesit me ata të cilët kanë atë mlefin e brendshëm dhe zgjedhin i tastjerë një kompjutere pak internet me shprej, unë seriosisht jam i mrekullum, një femër, një grua cila i ka rezistu kohës ndryshimeve në showbiz dhe në estrad dhe cila i lufton dhëm për dhëm atë që nëzjer veç mlef dhe që zdo me po kur bardhë. Qështë e dhe mëne? Zdi shkaj për kështë e gjatë dherem në zi. Jo, po, është njerëzë e vërtet duhet me jështë tonë ato që... Po, është e vërtet që është, ajo, mirë po, krejtë këtë forcë ma jep na imi. Se tjertë ishin rënë depresion. Jo, këshin rënë depresion, forcën ma jep na imi, por, me këthy edhe anën tjetër, aqë gjatë jemi në estrad, aqë gjatë kemi famë, famë kulminante, po themin, falni, për jo modestin, sa që jemi regjë. Cili jeni ma jo emocional? Ta ta, aj, ta, luqka me ta se ti je regjë. Aj, qika jam ta se ti je regjë, me një rast, kur i thash diqka ta. Aj, se je regjë. Oshtë e vërtit që unë edhe naimi e kemi te i kalu, sepse edhe kur s'ka në egzistu fare rjetët sociale, unë edhe naimi kemi marë, ko gja shumë, si me thonë, ato shigjeta të nga anash për me në nda, sepse ka qenë krahu i femrave që e ka ndasht naimin, më kanë thirë mu, më kanë thonë naimi për të ratë tënë. E kanë qenë meshku që ka ndasht më në pasë mu edhe e kanë thirë, adin e kunder ta, e kësaj. I keni t'i kalu këto? I kemi t'i kalu vetëm me mirë kuptim dhe me besim të plot në dajnë janë i tjetërit. A